pas disa goditjesh në jetë njerëzore, në ekonomi, apo dhe në shëndetin publik, sigurisht që nga palët, nga të gjitha, edhe përtej kësaj sale, pritet përgjegjshmëri. Debati është debat, po nëse debati kalon përtej racionalitetit dhe përgjegjshmërisë momentit dhe kthehet në pseudo-migjenian edhe populist me klithma për të varfrit, sigurisht që e gjitha pastaj bëhet debat emocional edhe pa asnjë rrugdalje. Është momenti i dur që edhe ne edhe ju të keni kontributin tuaj në zgjidhjen e momenteve të vështira që kalon vendi. Tërmeti, pandemia, apo edhe një krizë potenciale në dyert e Shqipërisë, ashtu siç po ndodh në Francë, Itali, Gjermani, Kinë, Angli, që është kriza energjetike. Dhe çdo grup politik në përgjegjshmëri reflekton dhe sjell propozime. Patjetër propozimet debatohen, mund të jenë të mira, mund të jenë populiste, mund të jenë jo të mira, qoftë nga ana praktike, qoftë nga ana profesionale, qoftë nga ana fiskale, qoftë nga ana sociale apo ekonomike. Po, faktet janë fakte. Ç'a ndodhi me pandeminë në këtë vend, sigurisht ju përballëm me atë që e dim të gjithë. Përgjegjshmëria e majorancës e qeverisë, vendosmëria që ditën 1, blerja më parë se kushdo tjetër në rajon e vaksinave, solli atë që solli. Sigurisht që përballë pandemisë ne nuk kemi zoti që të mbyllim derën e digës nga dëmet për një sekond. Nuk e bëjmë dot, nuk e kemi atë fuqi të mbinatyrshme. Dhe sigurisht fatalitetet fatkeqësisht ishin prezent, por shumë më të ulta se në shumë vende, qoftë të rajonit, qoftë të botës. Dhe numrat që sillni nuk u fshen. Ku i gjetët? Ju nuk numëruat njerëzit në për spitale. Sigurisht i morët nga statistikat zyrtare. Aty janë. Dhe nuk u fshen dhe sot kemi shumë më pak vdekje, e fatkeqësisht kemi akoma. Kemi shumë më pak vdekje për shkak të kujdesit shëndetësor, për shkak të heroizmit të mjekëve dhe infermierëve, për shkak të përgjegjshmërisë së institucioneve shtetërore, të qeverisë dhe të vaksinimit. Po, të vaksinimit. Janë 1.700.000 vaksina në trupat e shqiptarëve, që kanë bërë të mundur të kursejnë jetë, të shpëtojnë jetë. Dhe këtë duhet ta themi. Dhe deri në fund të vitit do vinë 3 milion vaksina. 3 milion vaksina. Dhe ka vende që akoma nuk kanë të mundur, akoma vën lypin në dyert e Europës vaksina. Ne i kemi dhe vazhdojmë të vaksinojmë për ditë. E njëjta gjë ndodhi edhe me tërmetin. Sigurisht që nuk kemi zoti të ndalojmë tërmetin. Përgjigjen ama e kemi në dorë dhe përgjigjen e kemi të gjithë bashkë. Nuk është se e ka vetëm ai grup që është në pushtet. Janë jetë njerëzit, janë ekonomi qytetarësh. Sigurisht mund të flasësh për varfërinë me klithma populiste, sa duash, nuk e shpëton. Sigurisht mund të shash këtë duash këtu në këtë anë, apo në atë anë, apo në atë anë, nuk e shpëton të varfrit me ato. Po marr propozimin e TVSH-s në respekt të propozimit. E ka treguar jeta që nga 1970, kushdo që e ka lexuar, e ka studiuar, është ekonomist apo edhe çfarë të dojë të jetë, nuk funksionon. Ulja e TVSH-s nuk shkon te konsumatori, përkundrazi e dëmton konsumatorin duke i hequr buxhetit instrumenta për të shërbyer të varfërve nëpërmjet ndihmës ekonomike apo të gjitha shërbimeve të tjera që ne mundohemi t'ia bëjmë me ato mundësi që ka buxheti i Shqipërisë. Shkojnë tek ata që ju pretendoni dhe i shani këtu si oligark. Ja t'ju sjell shembullin e inputeve bujësore. E bëm me dëshirë të madhe, me pasion e bëm, dhe bëm mirë në një moment. Ku shkoi çmimi? Hoqëm TVSH-n, nuk ndryshoi, 2.2 miliardë shkoi tek tregtarët. Sigurisht që ka nevojë për më shumë institucione monitoruese, po shteti është dhe gradualitet, nuk bëhet për një ditë. Në të njëjtën kohë, i thonë shqiptarëve, shiko se ju u varfëruat, as nuk dua ta nxjerr situatën fare roz. Do ishte e padrejtë për çdo djathtas, majtas apo përtej sallës, po dua ta fus në kontekst. I thua shqiptarëve që u varfëruat, ndërkohë modestisht dua të përmend që kursimet e vogla janë rritur. Tani ka edhe një racionalitet. Ka një racionalitet. Ti thua që nuk i përballon. Në anën tjetër, fal Zotit, fal punës, fal ekonomisë, rriten
kursimet. Në anën tjetër rritet kredia për herë të parë, duhet ta celebrojmë. Kemi shumë vite që mezi shohim rritje kredie modeste. Filloi kredia deri ke 7%. Duhet ta celebrojmë dhe rikthimin e rritjes ekonomike. Është beneficiare, është përfituese për çdo shqiptar. Për çdo shqiptar. Nuk dua t'i referojmë statistikave. Mund t'ju sjell një statistikë modeste por e rëndësishme të dashur koleg deputet. Ka dalë raporti i Bankës Botërore. E konsideron Shqipërinë me rritjen më të madhe në rajon. Fal punës, fal masave, fal qytetarëve, fal sipërmarrjes, që dhe e mbështetëm. E dini besoj që sot ne kemi rimarrë të gjitha vendet e punës, po duhet ta celebrojmë, hajde shajemi. Unë jo, as kam ndërmend të shaj kënd. Sado që mund të hedhin romuze, sharje apo çfarëdo. Duhet ta celebrojmë rikthimin e vendeve të punës. Humbi gjithë Evropa vende pune si rrallë kush mundën për shkak edhe të elasticitetit të tregut, po edhe të asaj që bëjnë sipërmarrësit dhe punonjësit. Apo të mbështetjes qeveritare, ka thënë Banka Botërore, me që do na pëlqente ta thoshte kryeministri apo unë apo kushdo nga ministrat. 50.000 vende pune janë shpëtuar nga mbështetja që kemi dhënë. 283.000 qytetar, fytyra, shpirtra, njerëz, kryefamiljar që kanë përfituar. Sa kanë përfituar? Debati hapur ngelet. Përfituan pak, përfituan shumë, mund të përfitonin më shumë, po të kishin më shumë. Patjetër, 5% e prodhimit të brendshëm bruto. Hajta debatojmë me shifra. Pastaj kalojmë në fyerje, në sharje, në emocione. Po emocionet tona, s'duhet ja kalojmë dhe të tallemi me shqiptarët, e t'i themi që shiko, këta ju varfëruan, këta nuk tregojnë vdekjet, ne do ulim të vëshën. Një plan serioz mendohet, nuk vjen 3 minuta pas deklarimit të kryeministrit. Se i bie që për 7 pika të kemi kaluar vetëm 20 sekonda për t'i menduar. Plani, po, situata s'është e thjeshtë me energjinë. Ka prekur gjithë botën, ka prekur Britaninë,